tar till att sa sända till kapo. Piera! Ha ha ha! Vad sen är bra? Vad måste jag inte spela till här? God västbrann! Vadå? I lugn! Gå! Gå! Bravo, Centrano! Soli! Siamo scai! Ciu, ciu, ciu! Ciu, ciu! Affitte brevi, brevi! Ciu, leopo! Ciu, mora tu ia stecchi ne posca sti! Ah, come la ti indignan! Don Gioni, Don Gioni! Congene Don Gioni, da? Ambora, Don! Cacca, eh! Poșa, ce la posiren! Sot që i sa kire të Po, hajde Po, shre të vajt për të Se kam telefon E, dhe ki, e ki Po, një ku janë, e Po, jo, jo, një edhe shke, ki më se në A ti, një më ja bakt, ashtë më të shre që e ke morë në pun një ahu me shpirtin A, një me po lupë që me të lirë A, një, një, a, në, është në mjë E Po, e thën Që ku ka lupë, e? Që au tia Po, thën, a po mirë është, mirë mune Qashtu, dhe qashtu Edhe Isha Allah sprejk ishmo për gjo Ja, mo, ishtë kam ku Ski, mo, sprejk të atyka Qe? Po të rinë kam se së të rinë kështu Mas i brejk Qa, po, shkaj e të bo më kështu më Si prezore po më duke A mu ishme bojt e në shirë Po më le Unë jam djali tina Ha, djali, ti po Ha, herre Ha, ti s'ka ta ja Ha, sa e se? Qepo për ti, qyqin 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 550 euro Hej, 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 valjo! Ta mis Hoj, tre Gdo Ha Puka Qepi mo, qepi qen tërë mo? Ha? Qepi mo, qepi qen tërë Ashtë ma shtë të bja një dhe vetë i bubo shëmë! Që kështë shkullë sirke? Shka mund?